Banorët e lagjes numër 5, të quajtur Proica Prazit, shprehen të shqetësuar për praninë e qenve të rrugës, të cilën mbeten kërcënim jo vetëm në orët e vona. Një nga ata ndihet e rrezikuar. Në të njëjtën kohë, qenë ndacak të rrugëve përhapin veturinat që hidhen nga banorët në kazanat përkatëse, duke rrezikuar edhe përhapje infeksionesh të ndryshme. Problemi është qenë. Nuk dalim dot në rrugë. Unë zbrita që pare ishin 6. Plerat i marin në darkë, po nuk i pastrojnë mirë. Ato mbeten në kosht, ashtë i gratë i edhin brenda që në t'i hapin atje. Më falë, Bebelino, e ndyrësira tjera që nuk mund t'i theme. A jeni ndjerë në njerë të rezikuara nga shenjë? Po, më sullën mua. U të merova, më tha mua jo nuk t'a ha. Pa ju shqenë, si nuk t'a ha. Erësiri ishte sullur asaj gruas që kemi lartë, që shaja me qira, me dy kalama në tikte në urgjensë. Me ante kështë qarë. Ishte kthyer nga rruga, kishte thirrur një kushëri, kishte dalë ai, nuk i ishin dot qentë. Banorët e kësaj lagje nuk janë të vetëm të cilët ndjehen të rrezikuar, pasi numri qenëve ndacak në qytetin e Pogradecit është rritur kohët e fundit.